Komentare thu për botën, ky samiti është kaq i rëndësishëm është ky samiti në Ankara. Po, la shumë te i rëndësishëm. Kjo që po ndodh, që apo ndodh aktualisht në momentin që jemi duke folur, do varet fati i botës komplet. Sepse siç e kena theksu nuk e di sa të vëmendshëm keni qenë. Po nuk u eliminua, përsëris për 70. Po nuk u eliminua Erdogani, luftë e tretë nuk ndodh. Harrojeni. Le të jetë Pra Erdogani po e mban botën deri tani, ai po e mban botën që mos ndodhi lufta e tretë botërore? Fiks. Domethënë do thoni ju si ka mundësi, si ka mundësi. Si komplet pa dashje për atij personi nuk po ecën ajo plani këtyre. Po plani tyre. Ka ngecë të ky Erdoani. Po, prandaj duan tani që të bëhet ky samiti këtu, dhe thon shoku me cilin krah je na thuaj. Më ky kur e di, Erdoani e di këtë gjë që po këto skenat, gjërat edhe është koshient që ky po e pengon luftën e tretë botërore? Është vetëdijshëm Erdoani për këtë apo? Jo, ky nuk e di kaq shablon siç po e themi neve. Pse pranon ky vëllai të bëhet samiti i NATO-s atje për shembull? Po ky di këtë tjetrën që domethënë pa opozicionuar ky gjërat ngecen. Po do ketë kosto jetën e tij. Ja, njëri thot surpriza e parë thot, Rusia fiton luftën thot. Po Rusia është ajo që ka për të bërë kërdin gjithë botën. Rusia do fitoj luftën atë që do jetë 3 ditë e 3 net? Po, nëse Kosovo Rusia do fitoj. Do fitojë, okay, s'do kaloj kjo. Surpriza e dytë thot, Kina merr Tajvanin. Po, e vërtetë edhe kjo. Edhe kjo do të ndodhi? Do ndodhi, po. Surpriza e tretë thot, Anglia merr botërorin. Me këtu s'morin vesh ne. Këtu na ke kap, kështu që faleminderit për këtë informacion. Ajo botrori i masonëve, shifin ju po deshet. Po ku di ai sa thotë, po ku di ai sa di ti o plak thot. Me kë kjo. Ku di unë që po i them këto edhe ai si di. Po i dinë valla, po ka dhe një diçka. Qeveria e Turqisë, si dhe Amerikës, ta dini këtë gjë. Ka një sektor të posaçëm që merren vetëm me profecit e feve të ndryshme. Edhe i studiojnë. E din shumë mirë çfarë roli ka për të luajtur Turqia në këtë geopolitikën dhe në rrjedhën e historisë. E din shumë mirë çfarë roli ka për të luajtur Amerika, e din shumë mirë rolin e Kinës, Rusisë. Edhe madje ndoshta këto që janë duke thënë tani mund të jetë ndjeni dhe vetë Erdogani. Se në profecit përmendet shpeshher Turqia, gjithë Azia e vogël, sepse atje do jetë ajo katraura e madhe. Edhe kam përshtypjen se e di dhe ai këto që po themi tani. Po tani mos përqendrohemi shumë ke profecit. Përqendrohemi ke geopolitika. Okej, që i marr konsiderat patjetër. Se ato janë shkruar, janë thënë, janë bërë që janë gjitha shenjat që po shkojnë drejt asaj rruge, edhe bota që po shkon drejt mbylljes. Po mbyllet ai kapitulli i madh domethënë. Por ç'është që qëndrojmë ke politika dhe geopolitika. Ky takim që tham domethënë midis këtyre kokave të mëdha. Ultimatumit dhe mesazhin e fundit, tërheqjen e veshit për herë të fundit ndaj Erdoganit. Po, paralemrimi i fundit final i sultanit, a dini këtë gjë? Si thon tu në TikTok për shembull ka shumë komente që thonë që do vdesi Rama para Erdoganit o Alex thot. Po mirë, smërzitet Erdoani po vdiq Rama para, jo. Po mirë, edhe po ndodhi kjo, s'ka lidhje me, po nuk i prish punë është gjallë apo është vdek Rama. Pjesës së geopolitikës. I intereson vetëm qëndrimi që do mbajë Erdogani. Do jetë pro perëndimit apo kundra? Me sa dim do jetë kundra, se vjen ndesh me politikat e vet vendit vet. Edhe do detyron ta eliminojnë. Dhe kjo ka për ndryshuar rrjedhën e historisë. Me Erdoganin ndodhi kjo, jo me këtë pseudo sultanin ton këtu. Me vdekjen e presidentit turk, automatikisht Turqia kapet nga Këshilli Ushtarak. Pra kush do të zëvendësoj, kush do ta drejtojë Turqinë pastaj? E kanë gati, amerikanët e kanë gati dhe zëvendësuesin e tij. Që tani që po flasim. Është ai Imamoglu? Imamoglu fikse piqe, ma kemen, e? Ma kemen. Ai pra, ato prandaj po e bëjnë ato që të vrasin Erdoganin për shkak se s'po i përgjigjet dhe nuk po kërkon që të lëvizi që të vendosin Imamoglun. Kto do eliminojnë që të vendosin këtë dhe ky do të i përgjigjet gjithë gjërave që kërkojnë ata. Gjithave, pike për pe. Ai ka do uli kokën ai domethënë, po ai do i uli në gjunjë dhe po ashtu, edhe kupton, po ky ka dhënë ato premisat e veta që tani, që aktualisht po flasim. Që po më bot mua, i ka thënë vetë Amerikës, po më bot mua, unë do ju bindem plotësisht, vetëm jepni pushtetin mua. Këtë gjë Erdogani nuk e bën. Ti lutet, ti bëj kompromisa, i kam jam unë këtu, thot ai s'ka pik mbaroj. Kjo gjë ka për ta caru Mossadin,
Që është Edhe ne kemi gati Pilinçin, thot njëri, nëse vrasin Erdoganin është Imamolluja, nëse vrasin Ramën ne kemi Pilinçin. Po ç'a Pilinçi bur piçin e bur Pilinçi thot. Ikë mos u merrni me atë plakaruqin, ka kot pa lidhje. Ai një fishek zjarri ishte. Okej, që jemi serioz pak, jemi serioz për sa i përket temës. Ju unë me të vërtetë them që merrni si argëtim, po e them në mënyrë ironike këtë gjë për shkak se këto gjëra ne po i shohim që po ndodhin, por ndoshta ne s'duam ti pranojmë. Prandaj them thjesht mbajeni cep. Mbajeni cep në moment kur të ndodhin. Do thonë, pritje se paska fol njëri aty ke pisku në rubrikën Pisk System. Pra ne këtë bëjmë. Flasim kundër sistemit. Po para se të ndodhi ky edhe këtë shënojeni, Shënojeni. Po ja u thot ti çmendur. Thjesht mbajeni në mbrapa para se thot një çmendur, po dëgjon një çmendur tjetër. Po, du me u çmend gjithëve tani me këtë që them. Kupton? Para se të ndodhi eliminimi i Erdoganit, do bëhet një super tërmet atje në Turqi. Tani shpejt i bie domethënë. Po, shumë shpejt. Po një super tërmet më shoku, ka për të kaluar 9 ballshin. Tani do të më futat e strishën, mos i merrni shumë seriozisht këto gjëra, po majni mi cep, domosë, mund na fusin njerëzit, mund na thonë pastaj në na fut në panikë gjëra të tilla, kupton? Po jo mos e zohem neve tërmetin. Jo si del pastaj alla Chimpeka 2.0. Nuk na bëjnë tërmet neve sepse ky që kemi neve në Po jo mos i ngren turqi thotë ngjuam atje ke Pisku, ngjuam Aleksin që tha do bie tërmet në Turqi dhe lëvizin gjithë nga Turqia vinë në Shqipëri pastaj ato. Se këtu kanë ardhur shumë vizitorë të tjerë, shumë turistë, janë me miliona që vinë çdo ditë në aeroportin e Rinasit dhe s'dim ku të çojmë, është gjithë bregdeti i Shqipërisë është full kapacitet, s'ke fare ku të shkosh vëlla. Trafiku gjithanë sa del nga shtëpia ke trafik. Nuk ke ku të shkosh, është dingas Shqipëria. Janë mbi 50 milionë njerëz që kanë ardhur në Shqipëri për turist. Ku diun ka shku domthon buxheti i shtetit lart fare. Smer frym ky vend si dimër si ver full. Ku e lam ke tërmeti për tërmeti. Tërmeti. Bravo. Tërmeti do bëhet një super tërmet aty ka përkaluar mbi 9 ballsh. Edhe sepse edhe qeveria turke e di këtë gjë, se e di shumë mirë që Amerika e praktikon atë mekanizmin që quhet HARP, që modifikon motin, fut tërmet, çfarë s'bën. E di shumë mirë se e ka bërë dhe herë të tjera, e ka përdorur Amerika këtë gjë dhe edhe qeveria turke ka thënë troç fare. E kemi peshqesh nga Amerika. Edhe ka për të bërë, edhe do të i mod fare, pastaj mbas Turqisë, tërmetin e ka Athina. Athina ka përtik për lesh. Nga 3 pallate, 1 ka përqendruar në këmbë. Në gjithë Athinën do të jetë bilanci, domethënë në 3, 1 do të jetë i shkërmoqur. Jo, 2 do bin, 1 ka përqendruar. 1 ka përqendruar. Në 3 pallate, 1 do qëndrojë në këmbë. Do përplasë kështu si dasha, bum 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 me një tjetër, në tokë. Kështu, wow. Pastaj mas Greqisë ka rallën për tërmet fuqishëm e ka Kipro. To 3 vendet e kanë të fuqishme. Po Kipro pse valla, si Kipro në ato e duan valla. Ata. Po e duan, po pikërisht prandaj do i fut ai që të rref, ai të do. Apo duan Kretën, ç'e duan ata? Kretën e kanë ata, aty janë ata super shefat atje. Është pesja e famshme atje. Edhe vendosin që andej. Po e duan, kanë interes edhe në Kipër, se ke edhe një kështu, ke një çfarë quhet atje. Shpërndajeni live-in si s'kemi ju akoma në temë, shpërndajeni live-in në YouTube, edhe në TikTok. Shpërndajeni miqve tuaj që të updatoni, të merrni vesh çfarë ndodh në botë vëlla. Merrni vesh si gjitha këto a kanë lidhje me Shqipërinë, Alex? Deri diku po, ajo që do ndodhi do prekë gjithë botën apo? Kupton, nuk është se do jetë diçka lokale, fenomen lokal. Do na prekë gjithë sepse është efekti zinxhir kudo. Do i ndodhi ky tërmeti, pastaj ai s'ka për të hequr dorë prap. Erdoani, edhe me nga tërmetet, sulm ne me tërmete prapa ai zot ashtu. Kush po të them kokë shkëmb apo, dhe mirë ka. Edhe shumë mirë ka. Se po më duket si déjà vu, se pikërisht të njëjtën gjë kemi thënë para 70 emisioneve. Po. Që nuk do zoj mend edhe me atë shkundjen e tërmetit. Aty pastaj i që të vizë kalon te lista zeza ai dhe kalon në eliminim direkt. Tani, më thuj një kod për afërt. Kur mund të ndodhin gjithë këto tërmetit?
Në takimi, pra jemi ke rasti konkret, që ne kemi thënë gati para një viti, mos kemi gati vit që kemi thënë që kemi paralajmëruar këtë gjë. Po, edhe kishte plasi sarkazm atë. Po, ja, kjo është lidhja e saj që prandaj pra, thënë para një viti. Çka kemi thënë para një viti. Pra këtë samitin Aleksi ka paralajmëruar që para një viti, jo si kishte dalë data etj, por nuk është se ka thënë që do ndodhi samiti. Po do ndodhi kjo gjë që po thot sot. Por me ndodhjen e samitit po i afrohemi asaj si çka ka thënë Aleksi për eliminimin e Erdoganit. Po, që para një viti. Dhe luftës në Konstantinopol që do dalin pak më vonë tek ajo që do të ndodhë një përplasje midis 18 shteteve të NATO-s me Rusinë, ku do të jetë gjaku lum atje për 3 ditë e 3 net. Ku do të vdesin 700 milion njerëz. Ja dhe këtë ma kemë, ne? Si 18 shtete, 700 milion do vdesin. Po vjen keq më jam i vëmendshëm gjëra si gjë. Prandaj u them uri kam fut Kecepi. Kecepi kam lënë. Kush ka ide tjetër, hajde, kush mendon që mendon ndryshe nga kjo, prandaj keni durim dhe mirësim për me dëgju, nëse doni. Prandaj them merrni si doni ju, nuk duam të ushqem as panik as gjë, po flasim atë se çka shohim, ndryshe nga ata se çka u jepet gjithmonë përpara. Edhe thon rgdg çka kemi pa gjithë kudo nëpër media që flasin gjithë isoj. Alex, tani po ndodh ky samiti, ky takimi. Po. Kur pritën të ndodhin të tjerat? Pra, sa mund të jenë distancat? Sa kohë do të luhet? Këto vazhdimin e kësaj mbas samitit i tham pak a shumë kështu për të përmbledhura. Po. Dhe njëra situatë do pasoj tjetrën shumë shpejt. Domethënë nuk do arrim të analizojmë njërin situatë se do vi një tjetër direkt e kompakt. Saktë. Që i bie domethënë ngjarjet serioze, drejt situatës serioze, nisin me këtë samitin që po zhvillohet aktualisht. Dhe me kalimin e javëve, gjërat do bëhen më serioze, se do e shohin që Erdogani vërtet do bie dakord për momentin deri diku. Por nuk do jenë të kënaqur këta të qindë që ta kenë deri aty ku duan, siç duan, si do i dali prap nga vatha. Siç ka bërë historikisht. Po. Një gjë do përsëriset tani në fund ai. I fusin tërmetin pastaj. Nuk do bëj gjë me tërmetin, do heqin qafe kur do jetë rrugës për në Iran. Këto gjëra mirë, si s'po ma thu me kohë. Se është edhe vështirë ta thuash me kohë. Po. Tani kjo do ndodhi brenda këtij viti të gjitha këto? Po tani kjo puna e kohës është çike vështirë. Se gjërat mund të ndryshojnë nga një gjë e vogël fare, mund të ndryshojë rrjedha. Por neve kemi të sigurt të pjesën që do ndodhi kjo eliminimi, tërmeti, eliminimi, zëvendësimi, sulmi i Rusisë te Turqisë, gjitha, vetëm nuk dim kohën e saktë. Po si ngjarje janë 100% që do ndodhin. Po, me mënyrën si po rrjedhin ngjarjet, që kemi duke lidhur me çfarë po ndodh. Po, janë shumë afër, domethënë duke filluar nga kjo verë, 27-ën se diskutoj fare që do jetë realizuar bumi i madh pastaj. Është ajo Orteka, ajo është mbledhur 27-ën. 2027 domethënë do ketë ndodhur kjo me 3 ditët? Po, brenda 27-ët është ajo brenda 3 ditë, ajo që do zhvillohet 3 ditë në net. Në 27 do ndodhi ajo. Kurse brenda këtij vitit do kemi këto agravimet, acarimet, zëvendësimet, spostimet, do ikë Erdogan, do vi Imamoglu. Ai do acaroj shumë Rusin me ato vendime që do marri sepse do i shërbej Amerikës. Çfarë vendimesh do marri për shembull? Kalojm pak, qëndrojm pak e pjesa e Imamolus. Çfarë vendime do marri ai që do acaroj Rusin? Do mbylli atë, do marri urdhër nga Amerika, do i thotë që mbyllë ngushticën e Bosforit. Kjo do jetë një kosto shumë e madhe për ekonominë e Rusisë. Do i ulet shumë ajo buxheti me këtë gjë, sepse aty është vend kalimi, tregti, mallra, zgjonash, kalon shumë anije vapor atje të Rusisë. Edhe të Kinës. Sepse Rusia do ketë mbështetjen e Kinës nga pas, nuk do sulet çu direkt vet. Kjo do ja acaroj më shumë. Plus që me anë të Turqisë, Amerika do të marrë ishullin e Egeut, që është në territori detar të Greqisë. Sepse aty është burimi më i madh i naftës në planet. Aty në Ege, e ka aty nga poshtë, ka atë floririn e zi aty që e lakmojnë shumë atë vend aty. Për këtë, edhe kjo është një nga arsyet, po më shumë Rusia do acarohet nga kjo mbyllja e Bosforit, e ngushticës së Bosforit, po. Ajo pastaj në ato momente Rusia do jetë në Izrael. Në Izrael. Mhm. Do jetë atje. Po na fol pak për të pjesën. Që do jetë atje. Po,
çfarë do ndodhi? Si do përfshihet Rusia pra që do të vinë Konstantinopol dhe të përplasit me 18 shtetet të NATO-s? Sa po të marri vesh këtë lëvizjen që i Mamoglu ka për të bërë, ajo do e acaroj edhe ka për të ardhur me vrull nga Jeruzalemi në Konstantinopol. Fuqishëm fare. Pse ndodhet Rusia në Jeruzalem? Do ndodhet atje për siç ta kam thënë dhe herë tjera, kanë një person atje në Izrael tani që e konsiderojnë se ai është Mesia i vërtet. Edhe duan ta fronozojnë në tempullin e Solomonit. Edhe ta shpallin pastaj kreun e gjithë botës, një për gjithë planetin. Në ato momente do jetë gjatë këtij fronozimit, është ai Januka, atë do të vendosin. Po nuk është ai. Po jo, do anullohet se është finali është do vi ka kohë për të ardhur. Kështu që ju këtu kaçorelcat mos u lodhni kot. Edhe do jenë aty për të ndaluar këtë fronozimin e këtij. Dhe Rusia për të ndaluar këtë. Po, Rusia ka për të prish punën atyre. Pse Rusia është kundër kësaj? Po, shiko, Rusia me Izraelin. Vjen ndesh me politikën e vetëm. Po, është ajo brenda saj, po gjithmonë kanë qenë armiqësor këta. Sepse Rusia ishte dikur që i prishi planin këtyre Khazarëve, se Khazar janë ata realisht, nuk janë izraelit. Po. Pastër. Këta sionistat janë Khazar më shumë. Edhe për hapjen e perandorisë dikurshme që këta donin të bënin, Rusia ja prishi punën. Edhe që atëre janë armiq të betuar këta. Edhe Rusia do ja prishi këtë prap, këtë gjë se e din që po ecën plani atyre. Do ja prishin momentin që janë duke furnizuar këtë tipin. Në të njëjtën kohë do marrin vesh, do i lajmi këtyreve që u mbyll ngushtica Bosforit pikërisht për anije tregtare të Rusisë. Ajo është që do i vej kapakun, do jetë qershia mbitor, që tashmë nuk po të durojmë më, do të zhdukim. Edhe do sulen atje dhe ka për të bë atje më shoku pastaj. Por kur ndodhi qeveria, ndryshimi i qeverisë, kur do jetë Imamogluja. Jo tani. Jo tani, po. Por Rusia do t'i kthehet Turqisë apo e di se nga i ka ardhur kjo? Po sigurisht, po, do i shkoj kështu e dedikuar. Turqisë, po. Po sikur kanë marrëdhënie të mira, si Turqisë. Po jo, po ai që do vi s'do ketë lidhje fare me lidhje fare me këtë Turqinë sot, me këtë politikë që ka sot. Do jetë komplet perëndimore apo. Tani si ka marrëdhënie Turqia me Rusinë? Në mënyrë si përfaqësore të mira. Po që besim nuk e kanë, besimi gjithmonë mungon. Sepse politik dihet ajo, se është interesesh. Rusia ka shpëtuar kush e di sa herë jetën Erdoganit. Pa. I ka ardhur mesazhi në moment fundit me limuzin ku ka qenë ai atje dhe i ka thënë ndrysho rrugën mos i bie andej, bie nga krau tjetër, se andej ku po shkon ti, e kanë vënë minën mua aty te ajo kthesat, ajo kanali aty poshtë kur kaloj. Gjithmonë Aleksi e shpjegon formën e vet, por ka qenë forma të ndryshme, po. Jo si ka ndodhur fiks kështu si thot Aleksi, si mos merreni me këtë pjesë. Por mund të ketë edhe rasti që mund të ndodhë kështu, por ideja po shpjegon formën se si mund të kenë ardhur ata që sa inteligjencën e ka më të fortë Rusia se sa turku. Po, është gjithmonë një përpara. Rusia. Po. Edhe ka shpëtuar disa herë Putini jetën atij. Okej, mirë. Do kalojmë pak ke pyetjet Alex. Më kujto që ti jemi po kjo si po bëjnë shumë pyetje, po vi shumë pyetje duke falendëruar të gjithë për interesin, për ta bërë pak interaktive. Do vazhdojmë me pjesën tjetër se çfarë ndodhi. Jemi në momentin kur kthehet Rusia, vjen në Konstantinopol dhe përballet me 18 shtete të NATO-s. Që ta bëjmë si ka shumë njerëz që po thonë, "Ore, jeni live apo është video?" Jemi live. Tani do kthehemi ke pyetjet. Keni bërë shumë pyetje, komente. O Alex, ti dike persisht vlla. Po këto muhabetet i bëjnë iranianën para 2 javësh, më përktheu njëri këtu nga persishtja thotë. Ç'a më bëj? Këto që po themi. Këto që po thua tani. Ora i dinë dhe ata më burr se janë budallë njerëzit apo. Edhe ato kanë teknologji goxha, Irani ka goxha teknologji apo. E furnizon Kina dhe e ka bë blind, po të them. Që ka plot interesa Kina për nga Irani, aty ka ushqy, ka dhënë teknologjinë e fundit. Edhe Amerika tani po i bën dhurat Turqisë ca avion luftarak të frikshëm është duke bë, me është pjesa e joshjes edhe kjo. Ca F-35 aty. U ahoqi trurin fare ky Aleksi trushplarëve thotë. Jo, unë po e bëj këtë gjë që të dalin nga faza e trushplarjes. O djema thot po bëni luftë asimetrike, pa e dini vetët. Pa e ditë vetë. Asimetrike.
Jo, këto që po themi di shumë mirë, valla, ti kam kështu bindje 1001% që do ndodhin. Po nuk e di kohën eksakte ku do ndodhin. Ai që mund të bëjmë të kuptojmë se në çfarë kohe mund të ndodhi pak a shumë është kur shohim këto shenjat që janë para dhënë me kohë. Edhe aty bën kombinimin ti pastaj. Fakti që ndodhi kjo, do vi kjo tjetra.